në institucione masive të dizinformimit masiv. Ato i ndiqni ekranet e tyre, e kanë me borxh të japin edhe të shtitjet e Edi Ramës, të japin çdo jaht që vjen dhe mbushet me 500 mijë litra naft, me 1/3 e çmimit në portet tona. Se u bëj ka reklam, pa çka se super miliardjerët vinë dhe nxjerrin udhëtimet falas pa pare, duke bler naftën 4 herë më shtrejt se shqiptarët. Kurse mediat e censurës kombëtare, mediat e lustrës kombëtare, nuk arrin kur të thonë shqiptarëve të vërtetat e tyre. Nuk flasin një herë për pensionistët. Nuk tregoj një herë të vetme sa ta pensionist marrin një pension 3 herë më të vogël se në Maqedoni, se në Serbi, se në Malzi, ndërkohë se në Kosovë 60% më të vogël, ndërkohë që 11 vite më parë ata qëndronin në krye për pensionet e tyre. Mediat e censurës kombëtare, që të gjitha pa përjashtim do të thoshte një gazetar i ndershëm, linjat editoriale i marrin nga zyra e famëziut Edi Rama dhe Fuga. Ato funksionojnë me lista të dërguara nga Edi Rama, në cilat u thuhet se ky politikane apo ajo politikane nuk duhet të ekzistojë në lajmet tuaja, nuk duhet të ekzistojë në studiot tuaja. Dhe liste e tjerëve që duhet t'i ftoni, t'i denigroni, t'i agresoni në studio. Mediat kombëtare janë shtruar jo vetëm në censor kombëtar, por janë shtruar në prokuror të qeverisë ndaj kundërshtarëve të saj dhe opozitës. Mediat kombëtare, mediat kombëtare, çdo gjë mund të jenë, po vetëm kombëtarës mund të jenë kurrë. Nuk janë kombëtare mediat që fshehin të vërtetat. Nuk janë kombëtare mediat që mashtrojnë qytetarët. Nuk janë kombëtare mediat që i thurin lavde narkodiktaturës, që fshehin krimet e diktatorit. Vllau të ti, familjarëve të ti, ministrave të ti, s'kanë përbashkëgjë me kombin
Bojan Hanxhar, të fjalës lirë, janë hanxhar të komunikimit. Ndaj miqtë e mi, me lutjen time, të përdorni me gjitha mënyrat, rrjetet sociale, të krijoni portale, që janë shpatat e anticensurës, këtheni kokën, kur dëgjoni lajmet e tyre, sepse janë megafon mashtrimit e Edi Ramës. Lajmet i mirni, nga rrjetet sociale, televizionet, që i qëndrojnë besnik të vërtetës. Nuk ka si në Shqipëri, nuk dalon më, se kush është RTSH, kush është, me kush është Top Channel, apo Klan, apo Vision Plus. Të gjitha, në garë, kush e kush më parë të lpijet qeverisë, të mashtroj qyretarin. Cila më shumë të censuroj opozitën, të demonizoj opozitën, të mashtroj për opozitën. Miqtë e mi, mos u besoni atyre që u fshehin të vërtetat. Kjo ndodhi në Shtetet Bashkuara. Por presidenti Trump, me flamurin e të vërtetës, nga dhjehu mitë gjitha mediat e mainstreamit që quen mediat kryesore, dhe pushtoj menjë dhe zemrat e qytetarëve amerikanë, realizoj